Partia Demokratike në emër të opozitës së bashkuar i ka dërguar një shkresë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ku i kërkon të marrë masat dhe gjej financim për të bler kamera sigurie për çdo qendër votimi në të gjithë vendin. Gazmend Bardhi i kujtoni Lirian Celibashit se duhet të zbatoj kodin zgjedhor. Deri në këtë moment, nuk rezulton që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të ketë ndërmarrë ndonjë mas për mundësinë e aplikimit të sistemit të videomonitorimit në qendrat e votimit. Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar kërkojnë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që të marrë të gjitha masat për instalimin dhe përdorimin e sistemit të videomonitorimit në qendrat e votimit në zgjedhjet e 25 prillit 2021, duke miratuar sa më parë aktin normativ që e mundëson këtë, si dhe duke miratuar fondet e nevojshme financiare për implementimin e këtij sistemi. Kërkesa e Partisë Demokratike vjen pas një neni të ri të shtuar në Kodin Zgjedhor gjatë marrëveshjes së 5 qershorit, që jep kompetencë KQZ-s të instaloj kamera me qëllim të shmangen problemet si mbushja kutive nga komisionerët apo lejimi i votimeve të parregullta. Në çdo rast ky proces do të garantoj fshehtësinë e votës. Pra kamera s'do të mund të fiksoj pamje brenda dhomës së fshehtë të votimit. Shkresa e opozitës veç KQZ-s i u dërguar dhe ambasadave që asistuan Këshillin Politik, si ajo e SBA-ve, e Bashkimit Evropian dhe EOSB-s. Nëse këto pajisje do të blihen për rreth 5.000 qendra votimi në mbar vendin, kjo do të bëjë dhe më të madhe faturën financiare të 25 prillit. 8.2 milion euro janë hequr veç nga buxheti i shtetit për kostot e zakonshme të procesit. Identifikimi elektronik do të kërkojë një shifër të lartë, që deri më tani është parashikuar mesatarisht tek 20 milion euro. Kësaj fature do të shtohen dhe kostot për dy projekte pilot, ajo për votimin dhe numërimin elektronik. E nëse blihen dhe kamerat, kjo do të jetë fatura e katërt për zgjedhjet që do të nxjerrin parlamentin dhe qeverinë e re.